Konkurrenti ndryshe në spektaklin më të famshëm të Kosovës i ka habitur të gjithë me deklaratën e saj. Po flasim për Edona James, që në momentin e parë që u bë publike emri i saj, rrjeti plasi me lajme. Edona James ka vazhduar me rrëfime nga jeta e saj me banorët e shtëpisë së famshme në Kosovë. Ajo ka thënë se nuk është pishman që ndryshoi gjininë, pasi siç tha ajo, kur nuk është ndjerë si burrë. Edona tha se kur ishte djalë 13 vjeçar, sa herë shifte veten e pasqyr, tentonte ta priste organin gjenital. Madje për këtë, ajo tha se ka shkuar 3 herë në spital nga gjakderdhja. Deklaratat e saj, banorët i kanë dëgjuar me mjaft habi.